Video skandali seksual i kryebashkiakut të Dibrës, Shukri Xhelili, publikuar në emisionin të pa ekspozuarit në Ora News, ka thyer rrjetet sociale që nga momenti i publikimit të saj. Përdoruesit e rrjeteve sociale kanë shpërthyer kundër kryebashkiakut me postime, plot humore, ironi, por edhe zemërim. Politikan, gazetar, artist, përfaqësues të shoqërisë civile, por më së shumti qytetar të thjesht kanë përdorur detajet e mbathurave të çara të Shukri Xhelilit. Dhe bas se të gjithë kryetarët e bashkive sot kanë kontroluar brekët, shkruan aktivisti Besian Pasha, mirë që donte seks, por kishte edhe mbathjet e grisura, është komenti i Elio Lazes, ndërsa Daniel Dudushi shkruan, pa fjalë, brek grisuri, brek grisur ngelet. Kolegve gazetar, por edhe të gjithë postuesve të tjerë mbi këtë temë, ua ka dhënë përgjigjen Mand Bajrami, pa fjalë, por vetëm me një foto, digjitura e së cilës mund të ishte me brek të pastra. Postimet ku janë përdoru edhe slogane nga zgjedhjet e fundit parlamentare janë edhe më thumbueset. Faqja e njohur në Facebook Jeta Ushqef që e ka përcjell skandalin me disa postime, ka luajtur me sloganin Shukri Xhelili, drejtimi i dur, por duke e shtuar fjalët për pornografin. Me këtë slogan politik ka luajtur edhe gazetari Teddy Blushi, por drejtimi për këtë të fundit është për në hotel. Në dhjetra postimet të tjera është bërë ironi me fjalin pun ka, nuk ka profesionist ose të ngjashme.